الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله تندروار مسافر نا امر تداس مورد اديسون سمدراجا يو شبريهم مرسا ارديا نغا زمرا چكنين داكو ت manifestojm bashkarisht dasmën e djalit të tij Rajanit. E lusim Allahun Dhul Gjelal që këtë djal të bën të hajrit, të dobishëm, që mundson Allahu që të kalon gjithas provat, po edhe këtë sunetin të shëron sa ma shpejt pasi që sot ishte bë sunet. Dhe lusim Allahun që të jep jetë të gjatë dhe të lumtur, pa brenga dhe pa vështërsi. Pastaj të nderuar, prezenca juaj e zbukuron këtë mexhlis. Pa dyshim se ju e bëni atmosferën më të mirë. Gjithashtu ajo që e bën këtë atmosferë të veçantë dhe më mëdhështore është prezenca e Adem Ramadanit apo grupi këtu, i cili enkas për ju ka ardhur prej Shkupit që ta ngjallë këtë atmosferë dhe t'i japë një bukuri të veçantë. Në emër të Adem Ramadanit apo grupit Adem Ramadanit, ju dëshirojmë djalit të vogël shërim sa më të shpejt, i dëshirojmë jetë të gjatë dhe të lumtur me gjithat mirat e Allahu Dhul Gjelal. Pastaj të nderuar, mënyra e zgjedhjes sunetis duke falëndëru Allahun, kjo është e veçant. Thot Allahu Dhul Gjelal, le in shakartum le eziden nekum, nëse ju falëndëroni do t'ju shtojmë mirësi, do t'ja ruajmë mirësi dhe do t'ja shtojmë. Kush falenderon Allahun në këtë mënyrë, duke i dhonë Allahu një evlat që është prej pasurisë së kësaj dinjoje, pastaj e falenderon Allahun në këtë mënyrë duke e bë dasmën sipas asaj që e gëzon Allahun, dhe sigurisht që Allahu do t'ja ruajë evladin dhe do t'i jep mirësi dhe kënaqësi, ta bën kurretu ain, kënaqësi e shpirtit në dinjo, insha Allah, këtë evlat dhe në ahiret. Kush falenderon, Allahu jashton. Pastaj të nderuar, Allahu është në mexhlisin ku përmendet ai. Adem Ramadani, sikur që e dini dhe është në gjuhën arabe ai që është i njohur, nuk ka nevojë ta prezantojmë. Fjalët e Allahut, këshillat islame i ofron në mënyrën më të bukur dhe më të këndshme, sikur që janë ilahijet e tij të bukura dhe të mrekullueshme. Andaj nuk ka nevoj shumë për ders, nga se të gjithi lahit janë ders, dhe dersi që e dërjet nga goja e të ndëruarit është shumë dobiprurës dhe këshilues. Në ndërkohë dhe të angazhohemi me disa fjalë, por jalejmë fjalën Ademit për derisa dhe të lexojmë një pjesë të Kuranit që të hapim këtë, e pi hapim me xhlisin pasi fjalët e Allahut janë fjalët më të bukra. Atëherë me një pjesë të Kuranit të shkurt, pastaj do të na argëton Allahu i nderuar Ademi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamun ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunna
yarnı ke dunya vermediyse anlaka atime yolu turna la ilahe illallah atime yolu turna la Sebadiye dönmezsen yefadiyem yefa neresire şedunia la ilahe illallah neresine şedunia la ilahe illallah Marim ruge elverte ne kurane kebice la ilahe illallah ne la ilahe illallah Mosyev sevdan ki dünya Mosyev sevdan ki dünya Ve çiğdirim it yeter skam Ve çiğdirim it yeter skam Derte gayde evin famda Derte gayde evin famda Dünya Ya Mevla Şaddîtim erke dünya Şaddîtim erke dünya Şaştîdinim ya sevdan Şaştîdinim ya sevdan Beni diçkarme bana Beni diçkarme bana Bir ya Allah ya Mevlam Bir ya Allah ya Mevlam Ey insan bağlı derya Ey insan bağlı derya Gidip
dëstim të gjithna dhe qalva kusht peka dhe qalva kusht peka firja Allah ja Mevla firja Fena ke usuar Me ty feja është plëcuar I ga berje Me i taduar O Muhammed O i dërguar Me këtë fena ke usuar Me ty feja është plëcuar Peygamberi më i dalluar Ja Habibi, ja Muhammed Ja Resul, selam aleike Ja Habib, selam aleike Ja Nebi, selam aleike Salawatullah aleyke Ya Resul selam aleyke Ya Habib selam aleyke Ya Nebi selam aleyke Salawatullah aleyke I Kur'anin ne mësove Dhe Islamin ne shpjegove Shumë mundime për jetove Por një Islamin s'ju largove I Kur'anin ne mësove Dhe Islamin ne shpjegove Shumë mundime për jetove Por islamit s'ju largove Ja Habibi, ja Muhammed Ja Resul, selam aleike Ja Habib, selam aleike Ya Nabi Salam Aleyke Salawatullah Aleyke Ya Resul Salam Aleyke Ya Habib Salam Aleyke Ya Nabi Salam Aleyke Salawatullah aleyke Kam arë misafir Zoti e mi mir Kam qanë si fëmiti Kur më kethir Në bërë të qabes Kur kam bashkeni Lotët për ftyres Mujta me i dal Lutje të bona Me dur ka qeli A barë gjunajet Zot me mi fal Oj kibla jem, oj kibla jem Boj shpil zotit Maj bukrimen Kur pash me si Zemra mun gri Këta shuria që kam për ti Oj kibla jem, oj kibla jem Boj shpil zotit Maj bukrimen
burt bash me sti zemremun gri nga dashuria që kam për ti. Prante jerdha ja Resulallah, selam kur të dhasha së shumë kam qa. Vajin e trungu të shë kuptova, jajnë me ti kur njër jetoj. E salavatet dhe mrasin dau, gjenet po lutem ti të takoj. Oj kibla jem, oj kibla jem, doj shpi zotit më i bukri ven. Kur të pash me si zemre mund gri, ka dashuria që kam për ti. Oj kibla jem, oj kibla jem, moj shpi e zotit, moj bukri vel. Qysh me u kthi, qysh me u kthi, më fal drejteje, mos me të pati. Më i dashur i Allahut, njeriu më i mirë në si përfaqen e tokës. Diçka që na lidh shumë ngushtë me të, desha që ti tregoj veç 2 ose 3 ndodhi të shkurta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë thot Aisha radhiyallahu anha, ishte në sejdë, natën ishte, flente dhe Aisha radhiyallahu anha duke fletur e dëgjon se pejgamberi alaihi salam në sejdë dhe qan. Thot e kishte lagur vendin ku kishte ra në sejdë. E thot e ndëgjova se në sejdën e ti i thonte: o Allah, umetin tim, umetin tim, o Allah, shpëtoj umetin tim, shpëtoj umetin tim. Thot dhe qashtu vazhdoj t'i lutët Allahut gjatë, deri sa thot erdhë Gjibrili dhe i tha Muhammedit a.s. ki e selam pi Allahut, o Muhammed, dhe t'jep Allahut ti dhe umetit tënd gjerat të cilët dhe t'knaqin ti. Më shumë mërzit shumë për umetin, mas i ka shumë lutësh për ta, më shumë mërzit se ne do t'japim gjera për umetin ton të bonuse dhe lehtësime, sa që ti do t'jesh i kënaqur me këtë. O vëllezër të nderuar, Muhamedi alayhis salam e dinte dënimin e zjarrit, edhe e dinte mirësitë e xhenetit. Prandaj tha një herë pejgamberi alayhis salam, çudi me njerëzit, e din thot çka ka përgatitur Allahu për të në xhenet, dhe nuk veprojnë për ta fituar këtë xhenet. Dhe e din se çka ka përgatitur Allahu, çfarë xhenemi, çfarë dënimi dëmshëm, dhe nuk mundohen që të ruhen nga kjo. Dhe ati i vinë të keq pse njerëzit në këtë mënirë. Njëherë natën, pejgamberi a.s. gjithashtu natën, shkon, largohet prej shtratit, edhe Aisha radiallahu anha tha mendova se shkon të gruja tjetër. Edhe thot e përcolla pejgamberi a.s. a ju nisë në drejtim të varezave Bekia. Thot shkoj të varezave, dhe tha i quaj durët dhe ju lutë Allahut shumë, se Allahu i kështë e thonë, inë në salate ke se ke në lehum, duaja jëtë është lehtësim për ata. Nëse për nga mire samë ka bo dua për mu dhe ti, para se me dalë në dinjo vlezër, pa i shkoj bon të dua për njerëzit që këshin vdekur dhe ishin në varezat e Medinës, dhe i qoj dua dur dhe u lutë gjatë. Thot Aisha radiallahu anha, prita se qka dhe bon e mas duas. I lëshoj durët, pastaj priti pak prap edhe njëherë gjatë. Pastaj prap i lëshoj durët, prap edhe njëherë, tre herë, Aisha thot, pyet pritësha qka dhe ndodh. Thot helbet më shkon e dikun tjetër mas kësaj duaje, u këthi, tha unë e shpejt në shpi më mdiktone, më e vërene për nga meri a.s. se unë kam qenë dhe e kam përcil. E për nga meri sa më vetë se e kështë e përcil, mirë për raporti ti me bashkëshortën e ti, e pas e mirë të frim shumë thel. Thoj Aisha, a ti isha jo e zjeza që më përcil të për mas? Tha Aisha radiallahu, po unë isha ja reso së rente. Tha a erë shejtoni janë të bëni vezvese se unë pale ku dhe shkoj. Ta kalim dhe këtë tjetër. Ta ja Resulullah, pse ti janë nuk je shejton, ti nuk mashtron shejtonit. Ta mund ka shpëtu Allahu për shejtonit, mund ka shpëtu për ti kujdese ti të bërë vezvese shejtonit. A unë jam rahat se unë jam profeti Allahu dhe gjelat. E këshu o vlezër të ndërruar edhe njëherë
më në fund, edhe gjithka shumë me rëndësi, për nga Meri a.s. Një dit ta ishte kuli ikhwani, ta më mori mali shumë, ka marë mali për vlezrit e mi. Ta në sahabët, ja Rasulullah, a nuk jemi në vlezrit tu, tha për nga Meri s.a.s. Ju jeni shumë të mi. A tha mund ka marë mali për vlezrit e mi. Ta kush jam vlezrit tu, ja Rasulullah, thien. Ta vlezrit e mi janë ata ta që do të vinë ma vonë. Së më kanë pa hiq, po më kanë besu, dhe më dunë hiq pa më pa. E tha, ata jënë vlezrit e mi. E tha, shpërblimi i tira është i matë sa 50 për jush, si kur që ka atë në hadith, dhe më thonë se ata nuk gjenë për krahje në islamin e tire. I shajnë, jo fendojnë. A ju keni gjithë për krahje, keni pas profetin Allahut në mesin tu që a i sakrifikonte me vetë vetën që tu që të mbroj juve. Pjanët të cilët i tha, ademi, veç disha, disa shpjegime që kuk nga jetë e për nga mirë në esam, profeti Allahum njeri u maj mirë, kishin fatë sahabët takin, një heru dhezër, se muhabetin në gjëllarës din dare, në dhe një më vështë i halal, një sahabi erë të për nga mirë esam i mërzitë, të jarë shumë Allah. Tha, kam një pytje, ta për nga mirë esam, të lotin filan, të shumë i mërzitë, të qëfar hal i kije? Ti nuk parë s'ke pytje, po kije dhe një hal. Ta ja Rasulullah më mërzita shumë ta mendova se një ditë me ndani, ti të kemi këtu mdinjo, ti mundohesh për ne më shumë si kur ke kujdes për familjen tonë dhe ashtu kujdesesh për ne. Tha, po si të vdesin, ta kam frikë se mo nuk dhe të takoj, ti dhe shkojsh që në të nalë dikund, e unë pale ku dhe jenë posh, pale dhe mund të në qofish, ja Rasulullah. E tha për nga Meri a.s. El medh u mamen e hëmë. Jeriu është në atë kjeda. E thot kjo fjalë sahabët në kanë gëzu pa mas, që kjo në kanë gëzu shumë. Pse? Tha se nëse sënarim punët e pejgamberit, sa i është njëri mrekullueshëm, tha bile me që këtë dashurin dhe i profetit, inshallah dhe ta kemi fqi në gjennet. E ne që këndojmë për pejgamberit, sallallahu alajhi, gëzohemi për të, dhe qëndë salavat në bita, Allahu që ndetë herë salavat në bine, Allahu që ndetë herë salavat në bine, Rugën time me lot lava, emrin tënë kur zoran goj, dritën tënde për erë par pava, zemra fort fi doj të doj, sa të gjoj për ti jo Muhammed. السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله بالي في بلاد ما سجدن جمت تو أبكر كوي ذك يامبل سج مبا بتشني الجنة متبا vetëm ti, jo Muhammed. Assalamu alejke, ja Rasul Allah. Assalamu alejke, habibi, ja Nabi Allah. Assalamu alejke, ja Ya Rasulullah As-salamu alayka habibi ya nabi Allah ya Rasulullah Ishaqonati Në një të sajpe me mbi dorën tane Me du dorën teme Me të gjuhe me të përkram O i dashur Mustafa
nuk më vjen as në ndër, as edhe në vegime, por të du me zemër, ma shumë se vetëm time, sa kam dëshirë me të pa. O i dashur Mustafa, salatullah, salamullah, alejke ya, alejke ya Rasulallah, salatullah, salamullah, alejke ya, alejke ya Habiballah. Milionë zemra një në tjekan, ti të përshëndesin, ti të qënë selam, ka lëndru Allahu dhe gjithë ti, e merin lartë të ngriti, baj mirin e mi. Ka lëndru Allahu dhe në gjithë ti, e merin lartë të ngriti, baj mirin e mi. Salatullah, salamullah, alejke ja, alejke ja Resulallah, salatullah, salamullah, alejke ja, alejke ja Habiballah. Kam dal në zemër që ma dëllotin, kam dal në zemër që ma dëllotin, shofirën të ndë nuk fatën fatin, shofirën të ndë nuk fatën fatin, e të besoja kur të mëhuan, e të besoja kur të mëhuan, isha në mbrojtje kur të sulmuan, isha në mbrojtje kur të sulmuan. Allahumma salli ala nabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Si ta këthej kohën me ty tjetoja, si ta këthej kohën me ty tjetoja, vetëm një herë fortën për që foja, vetëm një herë fortën për që foja, dhe isha trungu që ke lëmuar, dhe isha trungu që ke lëmuar, që shumë ka par e shumë ka dëgjuar, që shumë ka par e shumë ka dëgjuar. Allahumma salli ala nabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
sallim. Një do dhe interesant, njëherë Aisha radiallahu anha i thot për nga mirë në lesan të gjarë së në Allah, thot bënë një dua për në. Në thonë ti, duat nuk të shkojnë poshtë, duat pranohen, thot thot bëjnë një dua special për. E për nga mirë së në Allah, huar i nësëm dhe më thala, o Allah, falja Aishën, falja mëkatët e kaluara dhe të asë, mëkatët që i din dhe që nuk i din, që i ka bo me qëllim dhe që i ka bo gabimisht. E Aisha radiallahu anha sa që nuk fluturojnë nga gëzimit. Edhe për nga mirë Allah dhe ta, oj Aisha, a u gëzove se e bona këtë dua për ti? Tha Aisha, po si më zgëzohëm ja Resulullah kër e di se duaja jetë pranohet. Atëherë ta pasha Allahum, që këtë dua e bëj për umetin tim në gjdo namaz. Vlezër të ndërua. Nuk na ka haru për nga meri a.s. në gjdo namaz një. Sikur që se haron të familjen e vetë, s'na ka haru edhe një. Asot njeri u vlau e haron vlau, fmiu e haron prindin, prindin e haron fmiu në vetë, se është i angazhum me punë, thë s'kon vakët, vim për punë i lodhët edhe e njën që adionet e anësh edhe hiq nuk e shef ka të njerë. U vlezër të ndërua nuk në haron të për nga meri a.s. që të në kujtanë me dashurin e dikë i kështë nga njështë. Po, mas një adeni edhe e të në qajnë, se në mua vjetë kemi shumë hëgjëllarë dhe njerës dhe të përgjës në dhe një. Atëherë, vlezër të ndërua njerë për nga mirë, janë i salam, ishte shqyër raporti i ti me sahabët. Në një viturije, edhe ishte presion i mëtë se vishin mushrikët me një aleans të fuqishme të luftojnë Medinën, njerë për gjithmonë të përfundojnë çështja e Muhamedit a.s. në luftën e Hendekut. E pejgamberi Allahu të vëllezër të nderuar i jepte përparësi sahabëve ndaj nevojave të veta. Ndiheshte vetë të një herë ngusht duke u dhonë përparësi atyre, përderisa Allahu e mbrojti pejgamberin a.s. duke i thonë, o Muhammed, ki e drejtë edhe ti për familjen tonë, mos zgjerohemi këtë shumë. Edhe Allahu ja mbrojti drejtën e tij. Po çfarë ndodhi? Ishte pejgamberi a.s. dhe një sahabit të gjarë, Resulullah, jam i uritur, jam në, dhe më thonë, shumë ka kaplu uria. E pejgamberi e sam që ka tha, e shplej barkun e vetë dhe kishte lidur dy gurë në barkun e ti, që mos të ndjene urin e njerëz i tjerë kien të hamë. E vinë një sahabiu, dhezër, e vinë një sahabiu dhe i thotë, ja, Resulullah, kam pregadit, gruja ka një pull, e ka pregadit një pull, dhe ka pak miell, e ka bua gati që të bëm pak buktaze, e thë të shkrim të unë të hamë, unë e ti, ja, Resulullah, po thire edhe njoni nëse dy, maksimum. Që i thëtë gruja, qa, për pejgamberin edhe njoni nëse dy tjerë. E të ki sahabiu që ka bënë, shkoni i thëtë pejgamberin. A mund të hanë e pejgamberin dhe knaqët vetë dhe sahabët jënë lodhë dhe jënë raskapit dhe të friksuar, trishtuar. Nuk mundet pejgamberin e njësë. E thot, o filon, thoi thiri të gjithë njerëzit, ata ishin dikon vinimi vetë, ombes. Thoi thiri të gjithë. Këtë pundarët që këtu që janë me ne dhe vrapojnë dhe mundohen, thoi gjithë di thiri. Thoi, ja Resulullah, po qa? Thoi, për atë më shumërzit, janë gjomë qarën me. E ki i thiri të gjithë të hajde bujrum, thoi të omë nësët, kemi gosti, thoi, të hambuk, thoi se gjithë jemi të uritur shumë. Shkoj për nga mërë samë, të shkoj të gruja ma shpejt, tu i le ta pregadise bukën, le ta pjek e pullën, le ta regullone, dhe le ta lone mbulut. Edhe atë mjellin të cilën e ka gaduj, thët le ta mblone, e unë thët me dorën tim, me bismillah, do t'i jap ti dhe ajo do t'i pjek ata copat e mjellit, ta gatu në bukën. E shka ndodhi, thët erdhen ki, dhe ki ku shkoj t'i lajmron gruën, thë hokush dhe dhije, thë kret njerëzit që qelin hende. Sa jon, tha nuk e di dikun dhe mi vej. Tha pës, a ti tha i thira ata, a pengameri Allah. Tha pengameri Allah, tha ti thiri. E atëherë nëse a i tha më shumërzit të oburë, se din që ka bukë pengameri Allah. Dhe a ju e gadun të bukën, duke ardhon ki i copë, copë pasote, atë mjellin, atë brumin, edhe e gadun të dhe ki e mirë të je copë buke, dhe e mbushte me mish. Dhe ki ta je mbulume, deri sa u dha të gjithë, gjithë mështarëve, ka një, deri sa më në fund hongët të gjithë, u dha këti dhe familje së ti,
dhe hongën të gjithë vëllezër të ndëruar dhe më në fund të shploj për nga meri aksam dhe kishtë mbetur edhe për këtë. E këshu për nga meri o vëllezër të ndëruar, tha për sahabët, këtë edukate murën edhe sahabët, ju thiruna ala enfusihim u ala u kene bihim khasasa, kjo është një vlerë, vlerë shumë e lartë e moralit, i japin për parësi tjetrit, me gjithë se vetë kanë nevojë. Kur shkonë të një sahabjut, ja e pëshë diçka, thonë të, e, që ja filoni tjetër, o merit një sabare, do të t'japin një sahabjut, ta kam a fukara se unë qoja tjetër. A be thonë e di, halin tonë, merit ti mra pa kujtë një shjepja, dhe i mirë të ata parën, edhe ja shpërndan të pastaj tjetër, që ishin shkolla e të nga njerit së në vërën, dhe kjo është e dashuri që ta dush dika, hiq pa e taku, dhe ne qëmë salaman të të nga merit, dhe Allahu 10 fishin e saj na këten me gojen e ti. Kushton salavat dhe nga mjeri, Allahumme salli ala Muhammed, Allahu 10 herë thët salavat dhe qofshin për ti robin, Allahu i dhe njën dhe të akten ajt pas të edhe me lami.
bëm pak t'i prejnë disa ilahije për ta dhe disa fjallë, inshallah, në lidhje me këtë ahenk familjar, me këtë zinë familjar. Mirë se t'vi, inshallah, këtë i duha, t'i lutëm i Allahot për ta, për misi, inshallah, këtë bërë dhe bërë t'i. Ajsa Ademi pretë t'i këndonë në gjithë shka speciale.